Kryeministri Edi Rama kërkon një tryezë dialogu gjithëpërfshirëse për reformën zgjedhore, reforme e cila shihet si kyç për të zgjidhur krizën politike. Me një ftesë publike, kreu i majorancës ju kërkoi takim 7 kryetarëve të partive jo parlamentare: Lulzim Bashës, Monika Kryemallit, Nërt Ndokës, Vangjel Dulës, Agron Dukës, Dashamir Shehit dhe Fatmir Mediut. Ju drejtohen publikisht në përpjekjen për të krijuar një hapësirë dialogu e ndërveprimi mes nesh, lidhur me një sfidë të përbashkët të një rëndësie kombëtare, reformën zgjedhore. Duke vënë në dukje pamundësinë reciproke për të zgjedhur kundërshtarin, Rama shtrin dorën e bashkëpunimit. Për te skajshmërisë të dallimeve tona, ne as nuk e kemi zgjedhur njëri tjetrin dhe as nuk e shbëjmë dot ekzistencën e njëri tjetrit. Pra, jemi të dënuar të bashkëtojmë pavarësisht jo pëlqyeshmërisë reciproke, për sa kohë të tjerët zgjedhësit na kanë dhënë mandate përfaqësimi, disave për të qeverisur e disave për të bërë opozit. Pavarësisht se kanë ndjekur mandatet, kreu i qeverisë ju një opozitarve jashtë parlamentar peshën e votës popullore. Ju vendoset t'i digjni mandatet e hyrjes në kuvend dhe të vetë përjashtoheni nga jeta parlamentare kësaj legjislature, por gjithsesi, deri në zgjedhjet e qershorit 2021, ju jeni të votuar për të përfaqësuar një pjesë jo të vogël të zgjedhësve shqiptar. Prandaj, dhe kuvendi ka rezervuar një vend të posaçëm për ju në Komisionin e Reformës Zgjedhore. I vetëdijshëm se çdo marrëveshje për të zgjidhur krizën politike do të miratohet në parlament, kryeministri i fton opozitarët në dialog, por pa kushte. Procesi ka nisur në kuvend me opozitën parlamentare dhe do të mbyllet në kuvend natyrisht, por mungesa juaj në institucionin më të lartë vendimarrës të Republikës nuk ju përjashton vetvetiu nga hapësira e diskutimit për reformën zgjedhore. Përkundrazi, të paktën ky është opinioni im dhe duke vënë re edhe mungesën tuaj në tryezën e komisionit zgjedhor, ju ftoj të takohemi e të bashkëbisedojmë për këtë sfidë të përbashkët në çdo kohë e vend që do ju vinte për shtat, sigurisht në rast se ju jeni të interesuar të përfshiheni në këtë proces. Pa kushte. Disa herë përpara zgjedhjeve, Edi Rama i shkroi disa letra publike Lulzim Bashës duke kërkuar dialog përpara 30 qershorit, por që u refuzuan nga kreu demokrat, i cili nuk pranonte bisedime me Raman kryeministër.